Ishte një smajgur e personale, së bashku pasaj me drejtorin e policisë këtu. Mirënjohje drejtor, mirënjohje ledi për gjithë punën e përditshme që ju bëni thash në shërbim të qytetarëve Gjirokastrit. Dhe një faleminderit që gjithë e kohën e mundësi në karkesën e përditshme që ke për të bërë pjesë sot e në dërgjë. Ashtu që tha dhe të drejtë bashkisë, në sot është një ditë veçantë. Unë në regresova të di dhe vetë, pasi që në fillim majë dhe të të zona ime, një nga pikat më të rëndësishme ka qenë dhe vlerësimi me njoja, po pa tjetër dhënja e rëndësisë për që vërtet e meritojnë gjithë rëndëve në kujtë të tyres, dëshmorët policisë, dëshmorët e dhejtëre. Kjo nisë nuk mund bëjë realitet pa ndimën e pushtetit vendorë, kështu që mund gjerë asin që edhe njerë të ka ndërëri. Zotë Kryetari Bashkisë, nisma të tila ne duham që ti qojmë për para dhe të kemi dhe të tjera në vazhdim, ashtu si shkemi në nguar të gjithë punojës të policisë dhe familjarët e të rëndërën kërët të tyres dhe përshak të tyres me marveshe që kemi bërë me laborator mjekësorë apo ato të optikave për një trajtim ndryshë, si të vashë, dhe më preferencial, por dhe të vazhdojmë me nisma dhe tila të cilat dhe tjenë gjithmonë në të mirë të punojës e policisë për të dhënë atyre dhe uniformës që mbajnë vlerësimin e duhur dhe për të motivuar të gjithë brezat e rinë që duhen të bëjnë pjesë e policisë shtetit. Sot ka në rrugë të shtetit Gjirokastër dhe të emërtohen me emrat e dëshmorëve të policisë shtetit. Të janë dëshmorë policie që kanë mbrojtur jetën me jetën e tyre. Që që edhe një unë duhet të t'ju shprej me njoje instituciones për shtetë vendore, duhet të siguroj gjithë familjarët e dëshmorëve policisë vazhdimisht të kjenë për prajën tonë, edhe një ju falenderoj për qitë në shtetin që kene dhe në policisë shtetit, jo vedëm në të misën, që është sa simbolike, por edhe shumë të mesënse, por edhe në të qitë ato projekte që ne duhet të realizohen bashkërisht, në të mirë të sigurisë dhe të qytetarëve të vendit tonë. Faleminderit edhe një herë. Ne kemi bërë propozim për katër dëshmorë, të cilët sot marrin titullin Mirënjohja e Qytetit dhe njëkohësisht edhe katër rrugë që duke filluar një herë për sotmet do të mbajnë emrat e këtyre dëshmorëve. Certifikat Mirënjohje i jepet Zotit Zaçe Biraçaj. Kjo është certifikata. Dhe Bashkia Gjirokastër i akordon certifikat për një njoje, Zotit Salisheu. Dhe për respektin që më rrënë. Të damë të rrënë, në që të rrënë në dërë, dhe të rrënë në dërë për rrënë në dërë. Doa të falenderoj drejtorin e përgjithshëm të policisë shtetit që mori të iniciativë, po ashtë me fshëllin në Bashkia, fshëllin e Kjarku dhe vetën e Bashkisë Gjirokastës, që krijon të event për të kujtuar dhe përnderuar ata që kanë rëndë në jetë e tjërës, të gjithë familjarat. Jemi në këtu, kjo është një mirënjohje për familjarat dhe për neve, dhe kjo është që koha mos t'i harrojmë këta, edhe në të ardhme në mbreza të kujtojnë ata që kanë rëndë jetë e tjërës. Certifikat mirënjohje i jepet Zotit Altin Daoti. Dhe emri rrugës, rrugar hirët spitalit do bajt të emër, që se në bërgjim. Tërë certifikat një njërë, i jepet Zotit Nuridik Kërçanaj. Luta nga bashkëtja. Kërë njërë, respekt. Pak më iftot, por tani që Cjeli në shokë. Pra do të vilojmë ne, gjithë tjere, për jemi në të përgjesh.